Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur të leshikues të televizionit RES, si zakonisht do të japim edicionin informativ. Lajme do të fillojmë me më të reja që kanë të bëjmë me vendin tonë. Kryeministri Dimitar Kovacevski sot dha dorëheqje, me çka dorëheqje dha edhe qeveria. Ai tha edhe dokumentin e dorëheqjes në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Kovacevski deklaroi se dorëheqja është në përputhje me ligjin dhe se tani fillon përgatitja e formimit të qeverisë teknike. Tala Gjaferi do të jetë kryeministër, tha Kovacevski, si pasi qeveria teknike ka obligim që të organizoj zjedhjet në përputhje me ligjin. Tani faktikisht edhe ligjërish ka filluar procedura për formimin e qeverisë teknike, cila do të përgatisë zjedhje. Prite sot pas dite dorëheqje do të jep edhe kryetari kuvendit dhe Tala Gjaferi. Gjaferi do të jetë kryeministër i qeverisë teknike. Ministri për punë të brendshme në qeverinë teknike me propozim të VMRO dopëmnesë do të jetë Panche Toshkovski. Këtë njoftim dha kryetari partisë Christian Mickovski në intervistën e dhënë për Top Telma në TV Telma. Ministri i dytë për propozim të opozitës në qeverinë teknike do të jetë Gjoko Velkovski në resorin për punë dhe politikë sociale. Stefan Andonovski do të jetë propozim për ministër për shoqëri informatike dhe administratë, ndërsa Svetan Tripunovski në ministri për bujqësi. Toshkovski është avokat me profesion, vjen nga Velesi, ndërsa në të kaluarën ka punuar në elektranët e Maqedonisë së Verit, ku në krye të saj ishte Mickovski. Ka qenë edhe sekretari përgjithshëm në qytetin e Shkupit, por u shkarkua nga kryetarja Daniela Arsovska. Javën e ardhshme Gjaferi duhet të jep dorëheqjen nga pozita e kryetarit të kuvendit dhe në vend të tij të zgjidhet koordinatori i grupit parlamentar të LSDM-s Jovan Mitrevski. Qeveria teknike duhet që të zgjidhet 100 ditë para zgjedhjeve, pra deri më 28 janar. Zgjedhjet parlamentare do të mbahen më 8 maj së bashku me raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Raundi i parë për zgjedhjet e presidentit në vend do të jetë më 24 prill. Kryeministri Dimitar Kovacevski dje ka zhvilluar takim me ambasadoren amerikane në vend, Angela Pritse Angeler, ku u konfirmua edhe njëherë mbështetja e fuqishme e SBA-s për politikat europiane të vendit. Në vlerësimin e shumë vullnet të mirë të miqvizitant Amerikës, të cilët përsërit e mesazhe dhe do të vazhdojmë së bashku me ne në rrugën europiane, në takimin e liderit të kushtuar planit të rritjes të Ballkanit Perëndimor. Hapi ynë i radhës drejt integrimit europian është shumë i pritur dhe i mbështetur ndërkombëtarisht sikur më parë. Besoj se ky moment do të njihen nga forcat pro-europiane të shoqërisë që do të mbahet dhe vizionin e shtetit europian. Pas këtij vizioni qëndron koncepti im për perspektivën europiane dhe për një të ardhmë të sigurt europiane kundër konceptit të pasigurisë dhe izolimit, shkruan Kovacevski në Facebook. Presidenti Stevo Pendarovski, sot 25 janar 2024, ente është për një vizit pune në Republikën e Kosovës. Presidenti Pendarovski në Prishtinë kishte takim me Presidentin e Republikës e Kosovës, Vjosa Osmani, Sabriu dhe Kryeministrin e Republikës e Kosovës, Albin Kurti. Në peje, Presidenti Pendarovski viziton komandë rajonale Perëndim të Kforit, ku parashikohet të takohet me komandantin e komandës rajonale Perëndim, kolonelin Frances Feriz Rasi dhe me pjestarët e kontingjentit të Maqedonisë në kuadrë të Kforit. Ministri i Punëve të Brendshme Oliver Spasoski tha se ka formuar për dokumentin e udhëtimit pasi avokati popullit Nasesh Dyberi në një intervistë për Europën e Lirë të dielën tha se qytetarët ankojnë tek avokati popullit se MPB-ja nuk e respekton ligjin. Afatet për lëshimin e dokumentave të udhëtimit tha se MPB-ja ka mungesë të formularëve për dokumentat të udhëtimit si dhe për dokumentat të tjera. Ka formular për pasaporta, të hënën do të vi shumë ere, pas një jave do të arrin shumë ajtit, kështu që formularët janë në këtë pjesë dhe nuk duhet të shqetësohemi fare, do të vazhdoj i gjithë procesi, tha Spasoski në përgjigjen e pyetjes e një gazetari, a ka formular për dokumenta udhëtimi pas panelit Maqedonia e Veriut antare i sigurt e NATO-s në të ardhmen europiane. Në lidhje me dokumentat personale a fatit të cilëve është deri më 12 shkurt, Spasoski tha se dhënja e dokumentave nuk dalet më 12 shkurt. Në vitin 2021,
kemi përgatitur vetëm 120.000 dokumenta që do të thosë e kemi lënë detyrimet për më vonë ose të presim deri në ditën e fundit, por të shikojmë materiologjikisht rëndësia e vendit e ka përfunduar punën thuajse 100%. Fatkeqësisht kjo po ndodh në Shkup, por këtu kemi edhe progres serioz, vetëm numri i lëshuar mbi 1.25 milion dokumenta udhëtimi dhe mbi 1.1 milion letër njoftime dhe rreth 550.000 patenta shoferi tregojnë se procesi është duke u përmbyllur. Dhe më rëndësishme është që lëshimi dokumentave të mos ndalet më 12 shkurt. Ata mund të vazhdojnë të lëshohen, thot Spasovski. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajme do të vijojmë me aktualitete që kanë të bëjmë me rajonin tonë. Dukuria që është prezent në disa komuna në vendin tonë për që regjistrim të nxënësve gjatë pushimeve dimërore pasi që shkuan me prindërit e tyre në mërgim, nuk është që dukuri tani për tani në komunën e Dibrës. Këtë e kumtoj edhe inspektori i arsimit pranë komunës së Dibrës, Burim Kaziu. Kaziu tha se kjo dukuri nuk është regjistruar as në nëndvjeçaren Penesia, Sait Najdeni apo Rister Ristevski, por as edhe në gjimnazin 28 nëntori. Nuk kemi të dhënat të nxënësve të që regjistruar, thot Kaziu, dhe shton se dukuria e nxënësve të që regjistruar është në periudhën verore. Sipas tij, tre vitet e fundit është regjistruar dukuria që regjistrimit të nxënësve nga inspektorët të shkollave në komunën e Dibrës, pasi që sipas të dhënave të tyre kanë familje që tashmë ato jetojnë në mërgim. Në komunën Mavrovo-Rostush funksionojnë shkolla komunale Mavrovo-Rostush. Drejtori kësaj shkolle Ismet Abduli sot për televizionin 3 tha se 2 vitet e fundit ka një ulje të numrit të nxënësve për shkak të proceseve të migracionit, por sërish sipas si gjatë pushimeve dimërore nuk janë vërejtur që regjistrime të nxënësve të shkollave në fjalë. Kjo dukuri është prezente gjatë periudhës verore pasi që përfundon viti shkollor, ashtu si ishte gjatë pushimeve verore, thot Abduli, dhe shton se momentalisht numri i nxënësve arrin në 72. Para disa vitesh që numri i nxënësve ishte shumë i madh, por sërish sipas tij në uljen e numrit ndikon migracioni, por edhe regjistrimi i nxënësve në shkollat profesionale më së shumti në Gostivar. Nga viti në vit rritet numri objekteve të lojrave të fatit. Momentalisht në qytet funksionojnë 10 kasinor që fleqarët për numrin e madh lo objekteve të lojrave të fatit, të cilët në thelpi janë të pranishëm në rrugën kryesore 8 shtatori. Pothuajse çdo ditë është i madh numri i bashkëqytetarëve tan, por edhe ato nga tre komunat e rajonit të cilët janë të pranishëm në objektet në fjalë. Vetë dhëna të rritjes së numrit të kazinove, fleqarës e kompanit në këtë sferë janë të kënaqur me efektet të financiare të objekteve të hapura. Për fat të keq, mes tyre që janë rregullisht vizitor të lojrave të fatit janë edhe bashkëqytetarët tanë që jetojnë me ndikmë sociale. Duhet të theksojmë edhe faktin se pos bashkëqytetarëve tanë, thuajse për çdo ditë në këto objekte ka edhe shtetas të Republikës së Shqipërisë. Komuna Mavrovo-Rostush shpalli një thirrje publike për të ndarë mjete për përkrahje të studentëve të rregullt dhe të çrregullt. Për këtë vit akademik sipas komunës bëhet fjalë për shpallje e cila mundëson për secilin student që të përfitojë nga 6000 denar. Bëhet fjalë për motivim që të rinjtë të vijojnë shkollimi superior. Kjo aktiviteti pushtetit vendor në këtë komunë rurale filloi të realizohet para 2 viteve. Para disa ditësh në Tibër kishin për herë të dytë rreshtje të borës për këtë sezon. Bora edhe Matej është i pranishme në qytetin tonë. Në vijim të këtyre lajmeve do të ndjekim edhe video incizimin se si duket Dibra sot.
Shikues së respektuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falimtëroj për vëmendjen, ju uroj shiqim të këndshëm me programet tona televizive. Bashk, mirupafshim!